Sot kemi me bashkëbisedu për klasë virtuale edhe se si duhet me, do me thonë është një punëtori, se si përdoret kjo klasë virtuale. Pjesën për klasën virtuale kryesisht ka me mbulu Dashamir Hoxha, ndërsa unë që është po ashtu mik i joni organizatës Flask, që është nga Shqipëria. Bashkarisht kemi mi kalu disa tema. Tema e parë është çka është Big Blue Button dhe si mundet me u përdor. Mandej kemi me kalu që është klasa virtuale dhe për çfarë shërben, do me thonë disa pjesë teknike. Si përdoret në praktik klasa virtuale, një demonstrim me disa testet të ndryshme të cilat janë përgatitur prej anës së Dashamirit. Edhe në 10 minutë që në fundit e kemi një diskutim edhe pyetje ose përgjigje që mundemi me i pas prej anës tyre. Çka është Big Blue Button edhe disa prej veçorive kryesore të tij? Big Blue Button është një platformë online e cila ndihmon profesorët edhe nxënësit që me i kryjnë gjitha këto lëndë online. Pa pas nevojë me u taku fizikisht. Që dritare që jeni të përdorë ju sot është që ajo që quhet Big Blue Button edhe që na mundëson neve me i realizu këto takime. Qka është e veçante Big Blue Button? Është Big Blue Button, pra është një open source platform që mundet mu instalu në serverat të ndryshëm edhe mu përdorë pa pas nevoj për pagesa ekstra të cilat mundën me qenë për licencat të ndryshme. Qëfar mundësën Big Blue Buttoni? Big Blue Button lejon takime online me zë dhe figurë, do me thonë se cili prej juve cilë të keni akses në kamerë, unë fatkeqësisht pasi që përdorin një PC, nuk kam kamerë, mirë po se cili prej juve mundet me aktivizu kamerën, edhe me i po personat fizikisht. E keni vrejt që në shumicën e platformave të cilat kanë akses në audio dhe video, është një pjesë interesante që shumicën prej tyne, ju mundeni me i po të gjithë pjesëmarrësit drejt për drejt, po ashtu edhe nxënësat munden me i po të gjithë nxënësat e tjerë. Do me thonë kamerat janë të gjithë për të gjithë, ndërsa në Big Blue Button mundet më konfiguru me disa klikimet të vogla që videon e cëla është të shpërndame prej një nxënësi, atëherë vetëm profa mundet me po atë nxënës dhe nxënësi tjerë nuk mundet me po qatë video. Dhe më thonë mundet edhe më limitu në disa aspekte edhe nxënësat. Okej, Dashamiri e dhezi kamerën, po besoj që tash të gjithë ju e shihni Dashamirin drejt për drejt përmes kamerës të tij, edhe Agoni po ashtu. Po nëse unë du që për shembull Dashamiri, vetëm një sekund. Nëse du me ndalë kamerat që njëni tjetëri mës me i po, atëre vetëm duna me ndryshu këto edhe, a mundeni më në tregu, apo mundeni me po njëni tjetëri një jëtë qëtashte? Vetëm dashamirin edhe veten. Edhe vetën, okej, do me thonë nuk peshe Agronin, edhe pse Agroni e ka kamerën lëshut, Dashamirin mund është me po për arsyen që është moderator ose edhe profesor. Që kjo ka një test i shkurt që mujtë me bo drejt për drejt këto, që është një ekstra feature prej anës Big Blue Buttonit. Normalisht, si gjdo platform tjetër, mundet mu shpërnda ekrani juj drejt për drejt që me po se qka jeni duke prezentu, për shambull nëse keni nej prezentim të caktum, atëre mundeni me shpërnda ekranin. Unë nuk përbaj share screening për arsye që nuk kam që kam ju të regu ma shumë. Mirë po këto funksionalitetet të share screenit keni me i po kryesisht
prej Dashamirit. Që në njëjtën kohë kam voton kohën po besoj share screening për me i po prezentimin që ka përgatitur ai. Mandej kemi prezentimet në PDF, prezentimet që po mundi me po këtë që është në ndërfaqen tonë, ky prezentim është në PDF edhe na mundemi me ngarku këto, edhe nëse nxënësat që në këtë rast jeni ju profa, mundeni me shkarku që të prezentim nëse na japëm akses. Do me thonë personi që prezenton mundet me dhonë akses për me e shkarku prezentimin që me pas në zonësin në të ardhmen për pregaditjet. Do me thonë, mundet me u shkarku PDF-i edhe mu përdor për qëllimet të ndryshme. Një pjesë shumë e mirë që na jepet, një mundësi shumë e mirë, po mendoj që jepet prej Big Blue Button, edhe është shkruajtje vizatim në trasën virtuale whiteboard. Normalisht ju që tashti nuk keni akses në whiteboard, mirë po nëse unë du me shkru diçka, atëre muj me shkru mbi to. Për shambull, okay, këtë pjesët prezentova, këtë pjesët prezentova, kam bet të whiteboardi. Normalisht unë mundëm ju dhonë akses edhe juve, që tashti pevreni që Dashamiri dhe Arsimi kam fillu me lëviz, edhe ata mundën me vizatu pjesë ndryshme, cëllat i ndimojnë për me u prezentu sa ma mirë slajdet cëllat jam pregadit. Normalisht që kjo mundet me undalë në momentin që une e klikoj një butan që ju mësë me pas akses monta, normalisht që ka edhe funksionalitetin për me i fshi gjitha ato që i gini shkru në drasën e zezë në Kosovë, thojmë ose në whiteboard. Po që ka funksionalitete komunikimi përmes chatit, që cëllat vetëm e praktikum na, diri që tashti, po edhe nëse dojmë dikujt me i shkru në private chat, atëre nëse klikën të për shambull Dashamir Hoxha, atëre mundësh me sfillu përmes një butoni start të private chat, që me komuniku në mënyrë private me atë nxënës. Mirë, po ashtu mundesh me i dhonë nëse për shembull dëshiron që një nxënës me pas me prezentu diçka në vazhdim, atëherë mundesh me kriju si prezenter nxënësin që më mujt me prezentu pjesë cëllat ju interesojnë juve. Normalisht munden me u kriju edhe polling apo na e kemi përgatit përmes Google Drive-it një pyetësor, mirë po nëse ju nevojitet që gjatë prezentimit me shtu si një polling të veçantë, atëre ka funksionalitete për me kriju edhe polla. Ato mundet me qenë me përgjigje po jo, apo edhe me zgjedh prej kategorisë A, B, C, D, apo pjesë tjera. Normalisht një funksionalitet shumë i veçantë është edhe breakout rooms. Çka është që kjo breakout rooms është nëse për shembull një nxënës si një grup i nxënësve të caktuar e kanë një detyrë të caktuar. Domethënë nëse po dojmë na me punu me nxënësa në për pjesë të caktuar, atëherë mundet me u kriju çto breakout rooms që i jep një periudhë caktuar kohore dhe i jep një detyrë caktuar. Atëherë ti mundesh mu kyç si në për klasa kur ti ndani në për bankat ndryshme grupet, edhe shkoni vizitoni përmes kësaj breakout rooms mundesh me dhën kohën 15 minuta, edhe mandela ato mundën me mshël vet. 15 minuta unë mura si shembull, nuk do të thonë që është vetëm 15 minuta, po ajo kohë caktohet prej anës tuaj. Normalisht mundeni me ndalu qatë breakout room në momentin që me ndoni që nxënësat e kam përfundu qatë orë, qatë ligjërat të caktume. Mirë po, do me thonë, tashti nuk po hi në detaje tjera se që ka mundesh me pas përmes kësaj breakout room, po besoj që është mjaft e kuptushme. Para se me të kalu të qka është klasa virtuale, pse na e kemi prezentu Big Blue Buttonin, sët ideja ka qenë që nuk mund është me shku në klasë virtuale nëse nuk mund është me komuniku
drejt për drejt në njërën që shpo komunikojmë na qëtashti. Edhe normalisht pa i pas që të funksionalitete, atëre nuk mundemi mi pa dhe vështërësit e nxënësit që le është të punu drejt për drejt online në qëtë periudhë kohore. Unë shumë e knaci e këshëm, nëse keni na i pytje, mundeni lirisht me shkru për Big Blue Button, edhe në fund me imbledhë përgjigjet, apo mundemi ndoshta edhe me bo pak ma interaktive, që me po që si funksionon Big Blue Button ma në detaje. Apo dhe Dashamiri nëse ka diçka me shtu në lidhje me Big Blue Button, atëre? Besor, do bëjmë një prov pak më vonë për këtë breakout rooms. Pasi, okay. Të tregoj diçka të klasa virtuale, them që të ndajmë në disa grupe vogla që ta praktikojmë këtë gjithë, për një kotë shkurtë, 5 minuta. Ok, ideja e mirë. Po, mund të vazhdoj me prezentimin, apo po. Të presim për një pyetje? Tere, unë jam Dashamir Hoxha, me profesion jam inxhinier kompjuteri, kam një eksperiencë goxhat gjatë pune, rreth 20 vjetë, dhe kam punuar në lloje të ndryshme punësh, dhe ndërkëto kam punuar edhe si mësimdhënës, si arsimtar, qoftë në shkollë të mesme edhe në shkollë të lartë, për degën e informatikës. Dhe gjatë kësaj kohë që kam punuar si mësimdhënës, për shembull në shkollë të mesme, kam pasur për detyrë edhe të mirëmbaj laboratorin e kompjuterave ose klasën e kompjuterave. Dhe jam ndeshur ose jam njohur me vështirësitë e kësaj pune. Për shembull, nëse kemi 20-30 kompjutera, duhen instaluar të 20 apo të 30 kompjuterat. Nëse duam të instalojmë një program për mësimin që na nevojitet për orën e ardhshme, duhet ta instalojmë këtë në të 20 kompjutera. Gjë që është e vështirë, shto pasaj edhe kujdesin për viruse, për gjërat tjera, logaritë përdoruese nëse duam të krijojmë e kështu me radhë. Dhe kam filluar prej kohësh mendoj që si me e lehtësu këtë punë ose si me e bë më të lehtë. Dhe duke ndeshur, domethënë, pjesë të ndryshme programi që ndihmojnë për këtë punë, i kam vënë veshin dhe i kam kombinuar gjitha bashkë dhe para ndonjë viti krijova një sistem që instalohet në cloud, në internet. Domethënë, ky sistem ndodhet në një server në internet dhe ne e aksesojmë nëpërmjet të browserit. Dhe para ndonjë muaj u bë një hackathon ose si një tip sfide, EU versus virus. Domethënë, një përpjekje, si thua, ndërkombëtare për të dhënë zgjidhje në ndim të krizës të virusit COVID. Dhe zgjidhja që prezentova unë ishte kjo, klasa virtuale, e cila mundëson që të zhvillohet mësimi me kompjuter në distancë. Do të thënë, edhe pa që në një klasë, edhe duke qenë studentët në shtëpi, mund të zhvillojnë mësimin e kompjuterit, ose çdo lloj lëndë tjetër që zhvillohet me kompjuter. Pra, një kompjuter virtual, pra klasa virtuale është një kompjuter virtual në internet, në cloud, ku nxënësit e mësuesit mund të hyjnë me anë të një shfletuesi. Ju sapo e testuat, ose disa prej jush e testuan që me anë të atij linku që ju dhashën, në një faqe browser ju mund të hyjni dhe të aksesoni këtë kompjuter nëpërmjet të browserit. Dhe klasa virtuale mundëson një bashkëveprim ose bashkëpunim në distancë me disë mësuesit dhe nxënësve. Dhe midis nxënësve me njëri tjetrin. Mësuesi mund t'i tregojë ekranin e tij nxënësve, mund të shohë se çfarë është duke bërë secili prej tyre, mund t'i ndihmojë ata nëse është nevoja e tjera. Këto ne do t'i shikojmë në pjesën e demonstrimit konkretisht se si funksionojnë. Edhe klasa virtuale ndihmon për zhvillimin e orëve të mësimit përmes internetit dhe gjëja e fundit është që pavarësisht se kjo që po përdorim ne është instaluar në internet, mund të instalohet edhe në një klasë normale që ka një rrjet lokal kompjuterash. Kjo është një skem shumë e thjeshtë ose shumë e përmbledhur e klasës virtuale. Pra kemi një kompjuter virtual që ndodhet diku në internet ose në cloud,
dhe mësuesi ndodhet në shtëpinë e tij, nxënësi ndodhet në shtëpinë e tij, po kështu ditë nxënësi ndodhen në shtëpinë e tyre dhe mund të komunikojnë dhe të zhvillojnë normalisht një orë mësimi me kompjuter. Dhe mënyra e dytë e instalimit është që këtu të gjitha pjesët i kemi brenda një klase. Domethënë kemi një rrjet lokal kompjuterash dhe kemi kompjuterin virtual të instaluar në një prej këtyre kompjuterave dhe në kompjuterat e tjerë ndodhen mësuesin, nxënësi dhe nxënësit. Dhe mësuesi mund të shikojë se çfarë po bën nxënësi pa lëvizur nga tavolina e tij, pra pa shkuar pranë nxënësit. Dhe po ashtu edhe nxënësit mund të bashkëpunojnë me njëri tjetrin pa u ulur në të njëjtën bankë, duke qenë secili në tavolinat e tyre, pra duke ruajtur distancë. Para se të kalojmë këtu te programi e POPTES, unë po ju bëj share ekranin tim, ku kam hapur atë kompjuterin virtual. Pra, kështu duket kompjuteri virtual, unë mund të aksesoj atë përmes internetit. Ka programe të ndryshme, të cilat i kam instaluar unë sipas dëshirës. Tani, një gjë që mund të bëj, unë është që të shtyp Ctrl Alt dhe Shift, pra njëkohësisht Ctrl Alt dhe Shift, dhe më hapet një panel kontrolli në të majtën. Këtë mund ta bëni edhe ju, ata prej jush që janë loguar, për shembull, po do ta praktikojmë pak më vonë. Dhe këtu tek menuja Share, mund të bëj share në mënyrën Watch ose Collaborate. Watch, do të thënë që vetëm shikon se çfarë po bëj unë. Do të thënë persona që unë u jap këtë adresën ose këtë linkun që u shfaq këtu, mund të shikojnë se çfarë po bëj unë. Për shembull, unë po e kopjoj këtë link. Klikoj me djathtën dhe i them copy link address dhe po e hedh këtu tek chati. Nëse dikush prej jush e hap këtë link në një tab tjetër, mund të shikoj desktopin tim, se çfarë po bëj unë. Çfarë po punoj ndërkohë. Në të njëjtën mënyrë si shikon, domethënë siç po e shikon në Big Blue Button. Por ndoshta mund të jetë edhe pak më qartë. Tani. Pra me Ctrl Alt Shift del ky tabi në të majtën dhe tek menuja Share ose Watch ose Collaborate e ndan linkun me të tjerë dhe kushdo që akseson këtë link mund të bashkëpunoj. Kjo mënyra Collaborate është që mund të punojnë të dy personat njëkohësisht, ose tre personat, ose katër, do të thonë nuk ka rëndësi, një grup personash. Mund të punojnë njëkohësisht në të njëjtin kompjuter, në të njëjtin desktop. Dhe prapë me Ctrl Alt Shift e mbyllim të paneli. Tani, nuk e di se sa prej jush e kanë hapur atë kompjuterin virtual, po mendoj që po të kishin bërë disa grupe pune. Dhe të shojmë njështë sa vete e kanakur. Po, në një. Po. Atëre, unë po mundohem të krijoj disa breakout rooms ose disa grupe pune në mënyrë që ju të testoni këtë funksionalitetin e ndarjes së desktopit me të tjerët. Po krijoj katër dhoma. Nuk po zgjedh të allow users to choose a break room to join, nuk po zgjedh. Dhe po i caktoj me dorë përdorusit. Shumë floskun në dhomën e parë, Silvana në dhomën e dytë, Agoni në dhomën e tretë, Arsimi në dhomën e katërt, Edona në dhomën e parë, Beqir Mustafa në dhomën e dytë, Lotrim Velion në dhomën e tretë, Pajtim Rashiti në dhomën e katërt, Klesti në dhomën e parë, Shpend Bajoku në dhomën e dytë, Geri në dhomën e tretë,
dhe sportin në dhomën e katërt, edhe vetën time përcaktojnë në dhomën e parë. Atëherë i them create, edhe tani klikojmë. Kalojmë tek prezantimi e poptes. Çfarë është e poptes? Poptes është një program i cili i mundson mësuesit që të shikojë se çfarë po bën secili prej nxënësve. Edhe pritse se pas kanë bërë çfarë kanë, pa bërë edhe një çfarë kanë. Pra, e poptes është këj program që kam hapur unë këtu. I falë, i bëj edhe një reload të i brosit, se në asem del para mja pak me qarë. Këtu tek menuja, tek internet, kemi e poptes. Që është këj programin. Qëse ju provoni të hapni këtë, do të nxjerrë një mesazh gabimi, sepse vetëm mësuesi mund të hapë, dhe në këtë rast jam unë si në rolin e mësuesit. Po e bëj të madhe këtë që të shikoj se çfarë po bëjnë nxënësit, dhe kjo më tregon një pamje të përmbledhur. Mund t'i zvogloj këto dritaret, ose t'i zmadhoj. Tu, për shembull, po shikoj që përdoruesi 5 ka ndryshuar desktopin. Qose do të shikoj më shumë detaje, i bëj një doppio klik. Dhe në hapet pamja nuk ka ndryshuar desktopin, por pas ka hapur një browser. Në hapet pamja e detajuar, se çfarë po bën ky nxënës ose ky student. Ndërkohë nuk ka mundësi që të veproj në dritaren e tij, vetëm ai mund të veproj. Por nëse dikush ka ndonjë problem edhe ka nevojë për ndihmë, unë mund të zgjedh dritaren e këtij nxënësi dhe mund të klikoj këtë butonin këtu që thotë Take Control. Take Control do thotë që edhe unë mund të punoj në kompjuterin e tij, në desktopin e tij. Shumë po lëviz të dritaren e terminalit, po e ul poshtë. E kam ka dalë këtu poshtë. Shumë po hap një program nga menuja. Këto veprime ndërkohë po i bëj unë, që jam si thua mësuesi, ose jam në rolin e mësuesit. Dhe njëkohësisht mund të komunikoj edhe me nxënësin. Për shembull, ky është user 23, unë nuk e di se kush është, po të ishte në një situatë normale, do kishte edhe emrin, edhe do ta dija. Për shembull, po pak një program sa për shembull. Po e mbyll të dritare. Ne përveç kësaj, do të thënë parjes së dritares edhe ndihmës që mund t'i japim ose kontrollit, nëse shikojmë se dikush po bën diçka të pa lejuar, për shembull, po shikon fakti që nuk duhet të shikoj gjatë orës së mësimit ose që e shkëndrojnë. Për shembull, po shikoj këtë user 5, për shembull, mund t'i bëjmë edhe lock. Ky butoni këtu i bën lock ekranit të tij. Edhe siç mund ta shikoni këtu, po edhe un mund ta hap ta bëj më të madhe dritaren. I ka dalë një shenjë e mbyllur, nuk Për t'i bërë unlock, shikoj këtë butonin tjetër dhe bëhet unlock. Tani këto veprimet, lock, unlock, edhe veprimet e tjera, veprojnë dhe atë dritare që është zgjedhur. Për shembull, unë mbaj të shtypur kontroll edhe zgjedh disa dritare. Dhe nëse klikoj lock, atëherë bën lock të treja këto dritare që kanë zgjedhur. Edhe me qënë se janë ndërkohë të zgjedhura, i bëj prapë unlock edhe bën unlock. Ndërkohë mund t'i bëj edhe logout një përdoruesi. Pra ta nxjerr jashtë nga sistemi. Për shembull, kush ka dëshirë ti bëj logout tani, sepse pasaj do t'i prap. Kush është për shembull user 3? Kush është user 3? Ai jam unë. Atë
Këtë zjetë, zjetë user 23, se këtë ka për terminal, duke që merresh. Atëre, për i bëj një logout, klikoj të butoni për t'i bërë logout, dhe të disconnect user 3 from Linux Mint. Pra, doli ka kompjuteri virtual. A i të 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 logun, dërko, nuk është në do një gjë e madhe. A i qëfar mund të duke jetër mësuesi? Mësuesi mund të demonstroj në zënësve një program, si punohet në një program të caktuar, duke u treguar desktopin e ti. Atëre, si mund të bëjmë? Po i zjet të gjithë në zënësit, dhe po klikoj këtë butonin Broadcast. Broadcast do të thotë që ekrani im u shfaqet gjithë këtyre në zënësve të zjedur. Ose në qofë se nuk do kësha zilur asë një, do është faqet gjithë automatikisht. Atere, po shkip broadcast, dhe beso që ju tani po shikoni ekranin tim. Që ka një fush me një jeshile dhe një lullet dhe. Tani, si një shëmbull, i thjesht, unë po ju të regoj se si mund të kryoj një dokument të thjesht në LibreOffice. LibreOffice Writer. LibreOffice Writer është si puna e Microsoft Word-it. Po është variant për Linux, dhe më tonë është program për Linux. Atere, më duhen disa informacione dhe po themi që do të kryoj një dokument të thjesht. Atere, unë gjitha një dokument për Kosovën në Wikipedia, e selektova, i bëra copy dhe erdha ku tek LibreOffice dhe i bëra paste. Tani, ne do shikojmë se si mund të formatojmë. Tani, gjë e parë është që kur i bëm paste, ajo merr një lloj stili, ose një lloj formatimi, shkronja, nga faqa ku ndodhet. Dhe po të shikojmë këtu, të thotë default style. Po selektoj të gjithën, shkrip Ctrl-A, po selektoj të gjithë tekstin, dhe i them këtu clear formatting. Dhe më thënë që të mos ketë tjetë e pa formatuar. Dhe fillimisht po shkruaj një titull për këtë dokument. Jam këtu shkruaj tek këto formatime dhe zgjedh titull. Dhe kjo më del si titull. Tani, këto... Po vendos edhe një header 1, ose heading 1. Heading 1 është, dhe më thëmë, si tip kre fillimi i një pjese. Atere po themë për shëmbull, këtë tekstilet edhe themë heading 1. Kjo model me heading 1. Tani, këtu do vë një tjetër titull, ose heading. Po them shumë... Shkoj të stilet edhe zgjedh heading 1. Mos i vini veshin kreativeve, se nuk janë shumë të godikër shumë të gjithër, po sa për shembuj. Një gjithë që më bezdis është që të gjitha këto janë të shnuara me të kuqe si kur janë gabim. Dhe kjo ndohë sepse LibreOffice e konsideron këtë si një tekst anglisht, edhe gjitha këtë fjallë nuk nodhe në fjallorin anglisht dhe janë gabim. Tani, është diku për ta që aktivizuar, është diku në menu për ta që aktivizuar, automatic që, ose zjedh language, for all text. Ok, nuk që nga shtuar gjuar shqipe në këtë sistem, po i them që mos bëj spell checking, pakën të mos të nga bezdisin.
Tani, çfarë mund të bëj tjetër këtu? Këtu mund të bëj formatime. Për shembull, e zgjedh këtë fjalë dhe e bëj bold. Kjo këtu tek bold. E zgjedh këtë fjalë edhe e bëj italics. Me vija të pjerta. Edhe po kështu e bëj edhe këtë bold. Tjetër. Në qoftë se këto stilet default të titullit edhe të këtyre heading 1, heading 2 e shumë edhe nuk pëlqejnë, atëre edhe këto mund të ndryshoj. Për shembull, po zgjedh këtu një lloj shkronje tjetër. Ok, kjo më duket më e përshtatshme. Ndërkohë dua ta bëj me një ngjyrë tjetër. E bëj me ngjyrë blu të errët. Po kështu dua t'i bëj edhe këta tipet me ngjyrë blu të errët. Për shembull, e bëj këtë Po, ndërkohë, nëse dokumenti është i gjatë, kjo do na lodhte që të shkonim ti bënim të gjitha me të njëjtin format, me të njëjtën ngjyrë, me të njëjtën shkronjë e kështu me radhë. Atëherë ka një mënyrë më të shkurtër edhe më të lehtë për ta bërë këtë. Klikojmë këtu tek llojet e formatimit, tek heading, tek trekëndshi i vogël, klikojmë update to match selection. Çfarë do thotë update to match selection? Kjo do thotë që heading 1 do marrë stilet që ka kjo fjala hyrje që kemi përdorë ne si heading. Dhe kjo do thotë që gjitha ato që janë me stilin heading 1 do marrin të njëjtat atribute, një të ngjyrë, një të shkronjë e kështu me radhë. Ja po e provojmë edhe një herë shumë, po ndryshojmë llojin e shkronjës. Shkoj prapë këtu tek heading 1. Update to match selection, edhe vini re se si ndryshohen edhe këto të tjerat. Njëtën gjë mund të bëj edhe për shumë me text body. Këto që janë në paragrafe, këto që janë text body. Ja që është titulli text body. E zjef të paragrafi dhe ndryshohen për shumë ngjyrën. Në rregull, tani që të mos shkoj për çdo paragraf dhe ta bëj të njëjtën gjë, klikoj tek stilet, klikoj tek text body, update to match selection dhe automatikisht gjitha ato që janë të njëjtit stil, që janë text body, më bëhen me të njëjtat veçori, me të njëjtat ngjyra, me të njëjtën shkronjë, me të njëjtën ansi e kështu me radhë. Për shembull, po rris edhe shkronjat, nga masinë e shkronjat, nga 12, po e bëj për shembull 14. Dhe që ta aplikoj tek të gjitha stilet, të gjitha paragrafet të stil, update to match selection, edhe automatikisht më bëjnë gjitha me të njëjtën format. Tani pasi e shkojmë këtë dokument, duhet që ta ruajmë diku, edhe i themi save file. Këtë dokument. Por, në qose këtë dokument ne më vonë do na duhet që ta përpunojmë me një program Microsoft Word, mund që ta ruajmë edhe në formatin që një Microsoft Word. Pra, ky si program, LibreOffice, ka formatin e tij, po i njeh edhe formatet e programeve të tjera, siç është Microsoft Word. Shumë mund të them save as. I doc, shumë. This document may contain formatting or content that cannot be saved in the current view.
Okay, use Microsoft Word. Okay. Pra tani, këtë dokument mund ta përpunoj fare mirë edhe me nëse e transferoj në një kompjuter tjetër, mund ta përpunoj fare mirë edhe me Microsoft Word. Dhe një gjë që më pëlqen tek te kjo LibreOffice është që konvertimi në PDF është shumë kolaj me një buton. Nuk e di edhe Microsoft mund ta ketë këtë, po më përpara se ka pasur, mos andaj më thon. Ti butonin PDF dhe ajo e konverton automatikisht në PDF. Atëherë po tentojmë një të hapim këtë PDF. Të documents. Jo, documents. Doc një pikë PDF. Kam një të shka keq me Firefoxin nga nuk më hape. Tere, me kaq po e mbyllim këtë pjesën e dokumentit. Mendoj që t'u tregoj edhe një shembull tjetër me programim. Si bëhet një program i thjeshtë në C++ në këtë kompjuterin virtual, pra si mund të punoj me një program të thjeshtë, si mund të ndërtoj një program të thjeshtë. Tere, shkojmë tek programim dhe bile po e qoj në desktopën këtë, po e qoj dhe në panel, këtë ikonë Gini. Gini është një program që përdoret për... Na paskaroj të këtë programin në fashën që këmi bërë. Pa, këtë program që e kemi bërë për para, thjesht printon Hello World. Për ta kompiluar, shtypim këtu, kompilimi pa probleme, me sukses. Dhe për ta ekzekutuar, dhe output i programit është hello. Tani le ta ndryshojmë pak këtë program dhe të bëjmë një program tjetër që mbledh numrat nga 1 deri në n. Dhe po hap. Jo, kemi hello pikcpp. Kem copy, them paste, edhe i them rename. Po e quaj shuma, të mderi numrat nga 1 deri tek 9. Tere, të ndjullë të, file, open, shuma.cpp. Po e rris pak shkronja duke shtypur kontrol edhe plus. Plusin të direkt në shift. Këtë e pak më e lezushme. Ani, fillimisht do kërkojmë një numër, ose do kemi një numër në, integer n, që beri të këtë cili do nderi, shumë do nderi numër nga një shqipë e rritë e këneja. Dhe fillimisht i themi, do nëzirë një mesaj që të kërkojmë numër në. End of line po e eqë. Po lexoj numrin tek neja. Se po ndërtoj një cikl, ose një loop, që do mbledh numrat nga 1 deri tek neja. Po përdor for, për rast. Po filloj nga njëshi. Del të kënëja me vogël barës, dhe në shdoa pritët me nga një. Në duhet edhe një ndryshore për shumën. Filëmi shumën e bëjmë 0, dhe në përta hapë, shumës i shtojmë 1. Në fund fare, po e printojmë rezultatin.
ndryshë për fundreshti. Edhe ritëm 0 e mbyll të funksionin main, me qënëse është i lojt integer dhe do që të kthejë një numër, po e bëj save, po e kompiloj. Ke arru pik presjen të këshuma plus barabart oh, me i. Falem dhe. Edhe të shuma. Të cilë, po këtu. Po. Qërë shku përnë në Python, se Python s'ka pik presjen, i arru në pik presjen. Po. I bëjmë se edhe një. Mendova në fillim që e ke bo me qëllim gabimet. Jo, se kësha dhe në qëllim. Atë e kompilojmë edhe një, po në regull, e ekzekutojmë. Prapë, ka diçka që nuk shkon. Me sa poshën e terminali ka qenë dhejzë, a? Po, nuk... Compilation... jep numrin për shembull, po i them test. Nga 1 deri te 15, deri te 5 bën 15. Po e provoj edhe një herë. Jep numrin, po i them 10. Nga 1 deri te 10, shumë marr 55. Kaq, ky program i thjesht. Tani, me kaq po e mbyllim edhe pjesën e demonstrimit. Nuk e di, qa kështë tjetër në program? Vetëm pyetje më duket, tani. Po. Ok. Tani mund të, në qëse kënë nëjnë pyetje ose nëjnë diskutim, mund të përgjigjemi. Falënderit shumë, Dashamir. Une po e nisin me një pyetje për ty. A mundemi me përdorë sisteme operative tjera për pas Linux Mint? Edhe cëllat para preferohen në këto lloj sisteme? Besfar, të këtë sistem që kam ndërtuar unë, nuk mund përdorën sisteme tjera përveç Linux Mintit, sepse janë disa skripte që instalojnë, dhe këto skripte unë i kam bërë që të instalojnë Linux Mintin. Mund të bëhet edhe për ndonjë lloj tjetër Linuxi, por që Windows nuk funksionon në këtë sistem. Sepse i gjithë instalimi bëhet në Docker container, në cloud, domethënë në një makinë virtuale. Domethënë gjitha këto programe që përdorim ne janë në një makinë virtuale. Dhe me sa ti un Windows nuk instalohet në Docker container, në makinë virtuale. Por nga ana tjetër, nëse kemi një server Windows, për shembull në një klas, dhe këtë server e lidhim me një pjesë të këtij programi që bën lidhjen, aty ku jepet passwordi, mund të aksesojmë edhe një server Windows, por do të jetë një server real ose në një makinë virtuale, për shembull me VMware ose me VirtualBox. Në Docker me sa di unë nuk instalohet Windows. Faleminderit Dashamir. E kemi edhe një pyetje tjetër prej Klestit, ka pyet a është kjo një lloj Active Directory? Klesi, nuk është Active Directory. Active Directory do më thënë është një list me përdorues dhe pasvordet të tyre dhe qëfar të drejta shka të bëjë se cili përdorues. Që mund të vi në këtë kompjuter, mund të aksesoj këto gjëra e shumë e radhë. Që që kjo nuk është, së më duke, se ka nëjnë gjashmëri me Active Directory. Si mund të ndërtojmë një lap të tillë. Unë kam bërë një tutorial interaktiv se si mund të ndërtojt një lap të tillë dhe po ju dërgoj linkun tani, do më falni një sekundë. Pra, në këtë
Në këtë link mund të gjeni një tutorial interaktiv se si mund ta instaloni një lab të tillë. Është shumë e thjeshtë, mund ta kishim bërë edhe këtu, nuk merr shumë kohë, por që nuk ishte në planin e këtij prezantimi. Gerry thot, çdo VM është në një kontejner apo kemi më tepër shtresa virtualizimi? Shiko, konteneri ndodhet brenda një makine virtuale në cloud, do të thënë në një VPS. VPS i vetë është një lloj virtualizimi dhe brenda saj ndodhen kontenerat. Tani për shembull Linux Mint ndodhet në një kontener. Edhe Guacamole, që është ajo pjesa që akses që hyn para se të aksesojmë Linux Mintin, ndodhet në një kontener të veçantë. Pra kemi dy kontener në këtë rast. Një që është për Guacamole, që është si një tip hyrje, porta e hyrjes, dhe një që është për Linux Mintin. Tani, përveç Linux Mintit mund të shtojmë edhe një kontejner tjetër Linux Mint, që do ishte si një server i dytë për shembull, edhe një kontejner tjetër, ndoshta Fedora ose CentOS. Domethënë mund të ketë disa servera mbrapa kësaj porte të hyrjes. Atë një të go po mendoj që mund të ndërnoj edhe me i dhëz mikrofonat mi bo pyqet me mikrofon. Po, pa tjetër, mund të ndërnoj. Dashoj kemi edhe një pyetje për Gerit. Ai ju kushton shumë mbajtja mujore. Gerry, ky server që kam instaluar un ka 16 GB RAM dhe me 16 GB RAM besoj që mund të mbajnë 30-40 përdorues. Do të thonë ai sa i duan një shkolle, ai sa ka nevojë një shkollë. Tani sa kushton një server me 16 GB RAM? Kjo varet nga ata ofruesit e shërbimit. Ofruesit të ndryshëm shërbimi kanë çmime të ndryshme. Për shembull, unë përdor Tencent, që është në Gjermani. Një server me 16 GB RAM kushton 16 euro në muaj, rafërsisht. Por nëse përdor Digital Ocean, për shembull, mund të kushtojë edhe 80 euro. Kështu që çmimi varion në bazë të atij që ofron shërbimin. Për shembull, minimumi për një server me 16 GB RAM është 16 euro në muaj. Që besoj që nuk është ndonjë çmim i papërballueshëm. Silvana, këtë platformë pra Big Blue Button mund ta përdorim vetëm nëse kemi të instaluar sistemin operativ Linux. A ti këtë përgjigje dhe? Po. Për Big Blue Button, tash, nëse na e përdorëm prej anës si nxënës ose si profesor për me prezentu, atëherë mundet me u përdorë se cili sistem operativ pa kur farë problemi, sepse na e përdorëm për mes web browserit. Do me thonë, në nivelin e përdorusit, nuk na limiton në sistem operativ. Po, nëse na kemi nevoj me instalu edhe me përdor si na që kemi të instalu në Flask, atëre para preferohet me u instalu në serverat që janë në Linux. Që kjo kisha menu që kisha janë përgjigje e duan. Po, kurse për Epopress, me sa di unë Epopress instalohet vetëm në Linux. Kjo është edhe adresa e programit Epopress. Do të thënë nëse nuk shteten që të kemi një kompjuter virtual ose një klas virtuale, edhe nëse kemi një klas normale me kompjutera të zakonshëm të lidhur në një rrjet lokal, por që kanë Linux, mund të përdorim Epopress. Pra, instalonte programi i mësuesit te kompjuteri i mësuesit, instalon edhe te kompjuterat e nxënësve dhe mësuesi mund të shikojë se çfarë bëjnë nxënësit, edhe në një klasë normale. Pra, programi Epopress normalisht funksionon në një klasë normale, por unë e kam përdorur në klasën virtuale. Unë po e bëj pyetjen me zonë, është ma... Pa problem, Arsen. Këtu e kemi edhe Edonën, se nuk po bën pyetje shumë. Edona, a mund është me nda pak përvojën qyshe ke instalu këtë Moodle platformën për shkollën e juj?
E dona me sa shikoj është ka hyrë me vetëm me kufje, domethënë vetëm për të dëgjuar. Do të bëj një do të bëj një restart, kështu refresh browserin dhe ty me mikrofon që të flasë. Mirë, se nuk e dia e ka integru këtë Big Blue Button platformën e Moodle që kanë bërë për shkollën. Po të njëjtën kohë e dona mundet edhe vetëm me shkru, a? Mos t'ja hekëm qatë limitimin pa tjetër me folë. Po, pa tjetër. Deshta me pytë këto klasa virtuale tash, aty po besoj që ruhet një profil për se cilin user. Po, po. Ajo me userin që sa herë të taj me pas shënimet edhe punën që ka kry mrenda që ti kompjuterit virtual të vetit si pas userin. Po, gjdo përdoj West ose gjdo në zënës ka username dhe passwordin e ti për të kryrë në logarin e ti. Kështu i them në account, ose si të thuash në vendin e ti, ka vendin e ti në server, ku mund të ruaj ato programet që punon ose detyra, gjëra tjera. Unë kisha thonë veç se nuk po di përvojën e pjesëmarrësve këtu që janë trajnim, vetëm me cek që në këtë kompjuterin virtual ata mujnë me u lidhë edhe me një kompjuter me Windows, i cili nuk ka performancat të larta, po vetëm e ka një browser edhe i startohet kompjuteri virtual atje prej serverit. Po, faleminderit Arsim. Pikrisht, do të them që nuk është nevojë që përdoruesit ose nxënësit ose mësuesit të instalojnë ndonjë gjë në kompjuterin e tyre. Mund të përdorin çfarëdo lloj kompjuteri, me çfarëdo lloj sistemi, me Windows, me Mac, me Linux, mjafton që të ketë një browser. Edhe nuk e ngarkon, gjithashtu edhe nuk e ngarkon kompjuterin e përdoruesit, sepse vetëm përdor një tab të browserit. Gjithë puna, gjithë programet hapen në server, që është në internet. Mund përdorosh edhe në Chromebook, patjetër Gjeri, edhe në Chromebook. Përdesa Chromebook ka browser, mund të hapësh edhe nga Chromebook. Dasho, cilat janë kërkesat e lidhjes internetit për këtë metodë? Tani, Arianit, serveri sigurisht duhet ketë parametrat mi lidhje, me qënëse do lidhje në 20-30 veta njëkohësisht. Kurse përdoruesi duhet që të ketë mi lidhje normale, ashtu se që kemi ne tani. Unë për shumull me lidhje një që kam, që nuk është lidhje shumë e mirë, punoj shumë normalisht me atë serveri. Beso që edhe se cili për juve nuk ka pasur probleme. Në otën, me një lidhje normale mund të punosh. Lidhja e serverit do të jetë e mirë, domethënë lidhja në internet e serverit do të jetë e mirë normalisht sepse duhet të përballoj 20-30 veta që punojnë aty njëkohësisht, që lidhen me të njëkohësisht. Por serverin e kam marrë sipër dikush tjetër. Për shembull, në rastin konkret që po punoj ne, serverin ndodhet tek DigitalOcean, që ofron shërbime të tilla. Dhe domethënë ata si kanë problem këto gjëra, ata atyre u lidhen me mijëra apo me miliona përdorues njëkohësisht, i kanë të zgjidhur ato probleme. Kurse nëse do ta instalojmë në një LAN për shembull, atëherë duhet që domethënë karta e rrjetit e serverit të jetë e mirë, domethënë me shpejtësi, nuk e di si janë ato, 1 gigabit për sekond. Që të përballojë gjithë ata përdoruesit që punojnë njëkohësisht. Ka sens me bo virtualizim në LAN? Po, pa dyshim që ka sens, sepse si që përmenda edhe pak në fillim, do më thënë, në qëse kemi kompjuterat veçanë, qëse kemi 20 kompjuterat veçanë që duhet të managjojmë, është punë e lodhshme, që të instalosh të 20 kompjuterat, të instalosh shumë programin Gini, ta zonë se në orën tjetër të mësimi do nga duhet programin Gini, ose do nga duhet programin LibreOffice. Atëre duhet të shkosh të 20 kompjuterat, ta instalosh 20 herë. Kurse kur ke një server
të përqendruar, të centralizuar, e instalon vetëm një herë. Dhe njëkohësisht, po, është edhe ajo që ti mund të punosh prapë në distancë, do më të nuk është nevoja që të shkosh në gjitur me shokun, që të bashkëpunosh me shokun, po mund të punosh në përmjet line, po kjo funksionon edhe pa kompjuter virtual, do më të në një klasë normale, kompjuterash. Do më të mund të regulosh që të funksionoj, në përmjet të programit e poptes, duke vërdorë programin e poptes, të mund të regulosh. Do më të që mendoj që ka sens të përdosh edhe në një rjet lokal. Një pyetje pak jashtë temës që po trajtojmë. A do të ishte e mirë të krijojmë një mirror të APT së Ubuntu Debian Mint? Po për çfarë na duhet kjo mirror? Deri. Një kopje të APT që ofron Ubuntu. Nuk besoj që ka ndonjë vlerë të madhe, domethënë vetëm këto universitetet për shembull që kanë, domethënë, resurse të shumta, që kanë kompjutera, servera e kështu me radhë, atyre mund t'u interesojë që të mbajnë një kopje lokale në mënyrë që të shkurtojë trafiku. Kur bëjnë update, për shembull, të 100 apo 200 kompjuterave që kanë, mos të shkojë gjithë trafiku në internet, po t'i marrin nga kopja lokale. Kurse në një situatë normale, për një klasë normale kompjuterash me 10, 15 apo 20 kompjutera, nuk besoj që ka ndonjë vlerë të madhe. Arsem, unë është me bo edhe me mikrofon pyetje nëse je të tentu me bo, pa problem. Për instalimin e LAN, po mendoj se mund të ketë kuptim në shkollat të cilat kanë kompjutere shumë të vjetër, të cilat në të rast mund të përdoren pasi i universitet vetëm browser. Po, kjo është një arsye më tepër. Në qofse do instalojmë për shembull LibreOffice në një kompjuter normal, ai mund të ketë disa kërkesa, se është i ndërtuar edhe në Java, dhe programet në Java gjithmonë janë pak të rënda dhe kanë pak kërkesa për kompjuterin. Kurse nëse është instaluar në server, atëherë klienti që lidhet me këtë server mund të jetë një kompjuter i vjetër, mund të jetë një Raspberry Pi, që është një kompjuter jo shumë i fuqishëm. Tani edhe Raspberry Pi është bërë i fuqishëm se ka 4 GB RAM, po versionet e mbarshme për shembull që kishin 1 GB RAM, ndoshta nuk ishte e mundshme që të instalojë programe shumë të mëdha, shumë të rënda. Dhe me anë të një browseri mund të aksesosh serverin dhe kjo ka kuptim, domethënë, e lehtëson këtë gjë. Edhe është përparësia e rutës së shënimeve të nxënësve. Po, edhe kjo që janë llogaritë të përqendruara, domethënë gjithë nxënësit i kanë llogaritë në të njëjtin server. Dhe username-i dhe password janë të përqendruara në të njëjtin vend dhe mund të hyjë nga secili kompjuter në llogarinë e tij. Kudo që të ulet, mund të aksesoj llogarinë e tij nëpërmjet rrjetit. Dhe edhe kjo lehtëson menaxhimin e klasës. Unë nëse bën se po bëj pyetje pak shumë, vetëm edhe po jap komente, më falni. Me cek ndoshta që edhe shfrytëzuesit që lidhen nëse është kompjuter edhe nëse është instaluar në shkollë, nëse ka një IP publike, atëherë edhe me telefon nëse i qaset ose me një tablet ose me ka do të qëtë jetë qaset në punën që e ka pas ma herët aty nëse. Po, pa tjetër, falenderit Arsim, që e vuren duke këtë. Pa, si që thave Arsimin, në qose ky server është instaluar në një kompjuter në shkollë, por që ka IP publike dhe mund të aksesohet në përmjet të rjetit, atëre në zonë, si pasë studentët ose mësuesit, mund t'i qasen përmes të rjetit edhe me një tablet, ose me kompjuterin e tyre, me laptop, që nga shtëpia. Pra mund punojnë edhe që nga shkolla edhe që nga shtëpia. Pajtimi. Nëse bet implementimi i njëjtë në një shkollë me afro 1000 nxënës, çfarë hapësire memorëse është mirë të ketë serveri? Në qoftë pyet për RAM-in, për kujtesën e serverit ose kujtesën e përkohshme të serverit, ajo varet se sa nxënës janë duke punuar njëkohësisht. Për shembull, nëse kemi 16 GB RAM,
Mendoj unë që 30 student duhet të mbajt pa problem, ajsa ka një klasë. Dhe atëre duhet të programuar, do më thënë që në një orat caktuar të apërdoj një klasë, në një orat tjetër të apërdoj një klasë, në mënyrë që jo të një njëmi nëzënsit të hyjnë në të një të kohë në server. Kështu është edhe me një klasë kompjuterash normale, pas mund të punojnë gjithë nëzënsit njëkohësisht. Në një orar caktuar do punoj një klasë, në një orar tjetër do punoj një klasë tjetër me programim, do të thënë programi sipas programit mësimor. Kurse nëse po pyet për hapësirën e diskut për të ruajtur materialet e punës, programet e tjera, mendoj që kjo nuk është problem fare. Do të thënë një server normal ose këto serverat e zakonshëm kanë 80 GB RAM, 100 GB RAM, 160 GB RAM, kështu po më thash, GB RAM që janë mos e të mjaftueshme, nëse nuk kanë kaq shumë materiale. Nuk e mbush dot kur 160 GB RAM. Për mendimin tim. Përveç kësaj mund të vjen edhe kufizimi në kuota, domethënë mund të vjen kuota kufizimi në llogarinë e tyre përdoruesve. Për shkak mos ta kaloj 500 MB. Nuk ka që duhet më shumë, domethënë nuk e mbush dot me programe 500 MB, vetëm po të bësh shkarkime nga interneti e gjëra që s'duan. Një pyetje për pjesëmarrësit, ndoshta a kish dash dikush me zbatu diçka të tillë në shkollën e juaj? Gjeria je prej Shqipërisë? Po, na tregoni cila shkollë dhe në cilin qytet, vetë ta kemi një ide. Atë, unë po filloj një poll. A do ju përqendet që ta përdonit të ose ta instalonit në kompjuterin në shkollën tuaj? Nuk e di, a ju doli ajo doli një pyetje me yes no? Po. Dasho, ka dol pyetja po. Në rregull. Po, atëherë unë po publikoj rezultatet e pyetjes. Nga 11 veta janë përgjigjur 6 veta, të 6-ta kanë thënë po. Kjo është edhe një si lloj demonstrimi për këtë feature poll që ka Big Blue Button. Dhe një pasisht, nëse keni dëshirë, mund të plotësoni dhe këtë formular në fund të prezantimit. Po ashtu veç me shtu masi Arianiti e ngriti këtë pytjen, po besoj na si flësk së bashku me kecin, për marrë fjallën me folë edhe prej arsimit me një farforme, po besoj që mundëmi mi ju ndimu në disa aspekte se si, mundëni me i ngrit këto sisteme në përshkollat e juja që doni me i provu. Normalisht edhe na nuk po thojmë që jemi shumë ekspertë, ata shtetë që mi po kretë edhe mi parashiku gjitha problemet me fillim. Mirë po, po besej që nëse bojmë një test me një shkolla, atërë në shkolla tjera e kemi shumë ma letë me implementu kretë këtë loj sistemi. Spëdi Arianiti edhe Dashamiri a kam po, Beqiri për thëtë, a jemi nete pregaditur, ta praktikojmë duke patur parasysh përvojen me këto platforma online. Tani, pa. Është një pyetje shumë e vështirë, a? Jo, e vërteta është që kjo është si një lloj platforme e re, domethënë, kjo që ne testuam konkretisht. Domethënë ka jam shumë se një muaj që unë e kam ndërtuar dhe kam po e testoj. Është akoma në testime sipër. Edhe siç u thash edhe më përpara, për shembull, me një server 16 GB RAM, unë nuk jam i sigurt se sa përdorues mund të ndajë njëkohësisht. Unë besoj që mund të mbaj 20-30 pa problem, po edhe më shumë. Por që kjo ngjelet për të testuar, për të provuar. Domethënë mund të ketë akoma gjëra të pa sqaruara ashtu siç duhet, por që ja vlen që ta testosh në një shkollë një herë për të parë ecurinë dhe pastaj nëse ecën mirë me një shkollë, atëherë kjo do ishte një shumë i mirë edhe për shkollat e tjera që mund ta përdorin pa problem.
Nëse dëshiron të bëjmë implementimin për shkollën, cilat janë çështjet gjenerale që duhet patur parasysh? Për shembull, disa hapa fillestar. Dikush pyeti për instalimin pak më parë dhe unë ju tregova një link dhe instalimi është shumë i kollajshëm. Por megjithëse instalimi është i kollajshëm, prapë ka nevojë për një njerëz që merr pak vesh nga komandat e Linuxit dhe nga administrimi i një serveri Linux. Domethënë, duhet të ketë pak njohuri. Jo shumë të avancuara, po të pak në disa njohuri mesatare ose fillestare. Kështu që një shkolle si fillim, nëse do ta implementoj vetë, domethënë pa mbështetjen e ndonjë institucioni tjetër, do t'i duhet një person që me pak vesh nga këto gjëra. Dhe besoj që Flosku ka persona të tillë që mund ta ndihmojnë. Mund ta ndihmojnë pa problem. Dhe vetë instalimi është shumë i thjeshtë dhe nuk u kushton shumë kohë ose shumë lodhje personave që do ta bëjnë. Kështu që duhet pikse pari të lidheni me një person që di ta bëj instalimin, edhe përveç instalimit mund të dalë edhe në një çështje tjetër, për shembull krijimi i llogarive të përdoruesve ose mirëmbajtja e këtyre, për shembull backup restore, instalimi i versioneve të reja të programeve ose instalimi i programeve që u duan pronësimin, për shembull më duhet ky program, duam që ta instalojmë. Atëherë duhet bërë instalimin. Që mendoj që këto janë çështjet kryesore. Dhe përveç kësaj duhet edhe një server në cloud që në ditët e sotme është shumë e kollajshme, nuk është e vështirë. Edhe me çmime jo shumë të shtrenjta. Për shembull, siç e përmenda, një server 16 GB RAM në Hetzner, për shembull, që është në Gjermani, kushton 16 euro. Që mua më duket shumë i çmimi i mirë, domethënë shumë i lirë. Po edhe pak më shtrenjt po të jetë një server, prapë nuk është në një shumë e madhe. Duke patur parasysh që do suportoj 20-30 përdorues njëkohësisht. Ashtu që mua më duk interesante kjo pjesa Big Blue Button, posaçërisht kjo pjesa e ndarjes në grupet dhe chatet, të cilën nuk e kanë parë në platforma të tjera. Po është e vërtet, Big Blue Button është një platformë që është ndërtuar apostafat për mësimdhënien, për shkollat. Dhe aty janë implementuar disa veçori që të tjerat nuk i kanë. Këto programet e tjera që janë për videoconference. Siç është kjo ndarja në grupet veçanta pune, po edhe njëkohësisht edhe vizatimi në dërasën e zezë, vizatimi i përbashkët. Pra mund të japësh mundësi edhe nxënësve që të vizatojnë dhe mund të vizatojnë në mënyrë të përbashkët. Asnjë program tjetër nuk e ka këtë veçori. Dhe kjo vjen, siç e thash, që Big Blue Button është ndërtuar apostafat për mësimdhënien dhe për shkollat. Dhe një gjë tjetër që e përmendi edhe Arsimi e përmendi më duket, që Big Blue Button integrohet shumë mirë me Moodle ose me sisteme të tjera të që përdorim në mësimdhënie. Për shembull Sakai apo Kutadion ka shumë të tilla. Të gjitha prej tyre kanë një integrim shumë të mirë me Big Blue Button. Dashamir, që tu e kështu ashtu edhe diçka tjetër, më falem që të ndërhyna. Jo, mirë po, arsimtarët këto që janë prezent mundën me ditë Universitetin e Biznesit dhe Teknologjisë në Kosovë, UBT-ja. UBT-ja e ka të instalu me Moodle, diku për afërsisht që një 7 ose 8 vjetë. Po dhe gjithë prej kohës së pandemisë është njëkohësisht ton kohën duke punu me platformën Big Blue Button për ligjërat online. Okej, okay, i ka pas disa telashe teknike në fillim, po problemet teknike kanë qenë të natyrës të serverit, për shkak që kur u kyçin për shembull për një kohë të caktuar më shumë se 200 nxënësa ose student. Atëherë kishim probleme me zonin ose gjona tilla. Mirë po, mas qasaj eksperiencës që e fitu në ata gjatë qasaj kohë, nuk kanë mo probleme dhe munden me indjek gjithë në zonësat pa kur farë problemi. Normalisht kjo dhe me thonë që Romi ju ka dorsht me u konë në nivelit në matë naltë. Dashamir, e kemi pëmdoket edhe një pytje për ty? Për mu ishte me rëndësi, pas tjera është edhe pjesa e kontrollit të monitoreve të nxënësve që ka punojnë. Po, kjo është një veçori e programit Epoptes. Pra, aty në serverin virtual, unë kam instaluar edhe Epoptes që mundëson këtë gjë, që mësuesi mund të shikojë se çfarë po bëjnë se cilin nxënës, dhe njëkohësisht mund edhe t'i ndihmoj, nëse
nëse është e nevojshme. Programi EPOPTES mund të instalohet edhe në një LAN, në një rjet lokal normal, me kompjutera normal, por që e përmenda edhe pak më parë që instalohet vetëm në Linux, me sa di unë, edhe tek faqja e EPOPTES ashtu thot, instalimi vetëm në Linux. Për Windows ka programet tjera, me informacionin që di unë, që bëjnë të njëjtën punë ose punë të ngjashme. Falënderit gjithve, na mundemi po besoj në kohën që kam bet, edhe pse ka zgjat më shumë se që është planifikuar në fillim. Mundemi mi pranu edhe një ose dy pyetje, edhe po mendojmë me mbyllë këtë sesion. Mirë po, nëse keni pyetje apo gjëra tjera që doni mi parashtru në tarmën, mundeni me na shkru edhe floskut që ka qenë e përfshirë emaila ime në këtë rast, po të njëjtën kohë po mendoj edhe pyetje në emailin e Dashës. Dashamir, ndoshta është mirë me shku back në slide-in e parë, se unë s'po muj me shku për mi tregu emailat. Dhe gjithashtu mund të bëjmë edhe ndonjë sesion tjetër në vazhdim të interesit që mund të ketë në lidhje me programet të tjera të ngjashme.